urimit kur bashkulltari im kthye nga tualeti dhe duhej të ngrihesha që të bëja vend për të ulur në ndejcën e vet, shkëmbyem disa vërejtje të rastit për motin, gropat e ajrit, ushqimin. Në orën e 4 të fluturimit ju prezantuam njëri tjetrit. Ishte fizikan. Po ktheje në shtëpi nga disa leksione. Kur voqi këpucët, vura rese në çorape, mu në thembër, kishte një vrim të madhe. Në këtë mënyrë, trupi fizik i fizikantit më shkeli syrin dhe që nga ky moment, biseda u zhvillua më lirshëm. Me zell të madh më tregonte për balenat, ku në të vërtet merre me diçka tjetër, lënda e zezë. Kjo ishte ajo me të cilën merre. Ajo duke diçka me të cilën e dim që është, por që nuk mund të prekin me asnjë lloj instrumenti. Zgjodha këtë fragment nga libri Shtërgjet i nobelistes Olga Tokarczuk për të uruar ditën ndërkombëtare të librit.